Këtër punë, vetëm pak rrim lidhe shtu. Falë, që një sekund, vetëm pak. Vetëm pak, e shetë që janë njerëzit. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar miq. Unë s'kam çare. Okej. Okay. Rriti motor bukurie çtu, se po du mi demantu do njerëz të cilët po thonë që ti ke vdekën, e unë e di që ti je gjallë, edhe po kam qef më përgjigjesh ndo pyetje se ti je një grua e drejtë e apo nin. Bukurie. Mos u largo, mos u largo të lutna. Të nderuar miq, kam qef të ndëgjoni këtë video të shpërndoni për shkak të vërtetës, ku në një video shpifje nga Safet Berisha dhe Dritan Jusufi e shpall të vdekur motrën tonë Bukurie Xhemoli. Përshëndetje, nuk e kam njetë mi a lexu kërkuina komentet. Motra Bukurie Xhemoli nuk ka vdekur, është gjallë. Elhamdulillah pi Zotit. Gjallë. A je gjallë i motër? Kush i je ti, a ban me ditë, me ka jam të folën? Me ka jam të folë? Me Bukurie një të folë, valla. Bukurie Xhemoli, a ta ka ble tokën ka dritogoni? Po, valla. Mirë, se s'tu ka maru shpia premtimi i komunitetit Ashkali, a ban me ditë? Se kanë maru, se s'po kanë, po thë s'po kena për veti, s'po mujna. E po pse kanë morë atë përgjithsi, kur ku mujtë une me ta maru shpijen? Pse e kanë, une ku mujtë me ta maru shpijen atë kohë? Pse kanë morë atë përgjithsi? E di, vlovija, me di, po që ata dhe të kanë faj. Toka është e bleme, toka është e bleme, toka është e bleme, është e bleme. Po, vlo, po. Okej. Okay. Me shnetë që shije, ku më digju që ki pas operacione, a është e vërtet? Po, vlovi jam që këj treti operacion është, jënë boni herë nga këmë shknive, të nga mëna në fëlqi, goj. Do me thonë, elhamdulillah pi Zotit, ti je gjallë, nuk e vdekën, se drejton Jusufit ka shpallë vdekur, ka rejten në publikit që ti ke vdekë. Jo, vlovi jam gjallë, jam që tu jam për bolt mandarinës në frizaj nga të rrethit policive, të banesat e të mekës, ma herët që jenë konë. A të ka një muve motër ka dritogoni, sa ka pas qëqatën? Po, vlovi jam, unë e ty së ndalë, o, kësh kurve që i sholla, lojsh për blen, i sholla më rëzat, me lukë, dukoti tanë, me fmi, me familje, edhe më sëpështim i sho, kush takoj noti, e din bëll mirë shka du me thësho. Hisë shki nevoj me shajt, kërëshore ati ka kështë gjallë, une për të falenderoj shumë, apo të gjohet zoni, apo të gjohet zoni i motrës Bukurie Xhemoli, ju lutna, ma konfirmoni publik, Bukurie Xhemoli është gjallë dhe jeton pranë mandarinës në Ferizaj, tokën ja ka blikë ka dritogoni, shpijen e kanë morën, përgjithësi komuniteti Ashkali në fushë Kosovë mi u marue, nuk ja kanë marue, kjo problem nuk është i kadritogonit, une e kumë ble ata që e kumë premtue, Bukurie më vjen shumë keqë që të kam prenë besë, që të kam trahtue, dhe që kadritogoni e ka bo veprat e veta dhe ty ta ka ble tokën që e ki lypën. Ja, vlovi jam, ti vlot kam, na dy jam, këtë dy jam, vlovi jam, je, valla, bila, pashanin e zotin. Për i sholat, Allah, i ty e ta jep zotin me shkat dush, me shkat kisë qepin, me fmi, me familje, me shnetën, me këtë jetën. Amin. Se me t'ka dzu motra jote, mur, unë e pështova që ta shtreti herë, hatri që soj, Medines e Mahometit, jetën o të mashtu Allahi, i kopshin falë, e zdyti doktor. Ty të ka premtue, vetëm pak,
A, që që ka pas emri naj që të ka premtue, ishë zë vend ministri komunitetit Ashkali, ku lu pat lidh, a, konë që vdet Goshi, a, që që ka, gzim Goshi, a, që shtu? A, që që ka pas emri? Mu ka premtu për me më maru shpijen Qazim Ramoni. Qazim Ramoni? Ta ka, e, ha, të man, a, bravo. Edhe s'ta ka maru e, na ka prejnë bis. Ja, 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 ja. Okej, po pëse s'tu ka maru shpija? Ju myt të shku të e në qazim, shka po bot, shka po marët, shka po bot, shka po marët. Prit pak, kur gjo e të vlovijem, kur gjo sërë s'ko. Okej, unë të përshëndes edhe të uroj shërim të shpejt edhe fëmive, ju ban selam shumë, më vjen mirë që i e gjollë, a për këtë shpifje që ka thonë dritan Jusufi, unë e kësha këshilu që ta bajsh një padime, një enë në polici, atje në Ferizaj, sa a i ka dole në publik, ka rëjnëtën bashkë me Safet Kosovën që ti ke vdik, dhe ti na ke mashtruhe. A unë e di që, unë e di që ti s'ke mashtruhe, se na e kena blit tokën vetë, ta kena blit tokën fushë Kosovë. A o që shtu? E vërtit është, e vërtit. Falinder shumë, motër bukurie, ma ndërprej vetë telefonin, se s'po muna unë me ndërprej se i kam dy telefon në ndorë, e bisedoj me apet. Okej, okay, që hove pak Medina, po da me përshëndet Medina. Okej, okay, Medina. Përshëndetje Medin Bukuroshe. Përshëndetje. Përshëndetje që shëje, mirë vëtë që këtëre. Mirë, falëndet. Am keni arru krejt Medina, po? Ja, pëse me ta arru, falëndirit shumë për ti e bëllim për gjithë shka. Faleminderit shumë. Këshiroj kujdes në për nonën, ju e dini që nona e smut me kancer. E ta këshirmi, ti bojmë do shtypje, të bisedojmë, se unë e di që Qazim Ramonin, me të cilin kam i shkru privat sonte, ju ka premtu më marru shpia dhe nuk e di se pse nuk ju ka marru shpia. Që është tone? Me din, më ndërpre, princes, telefonin, plutna. Në regull, në një hara. Ajde, tonë. Të ndëruar, notën e mi, të ndëruar, miq, jeni të po shumë gjona kove të fundit, po hin një sekund, tashti do folit dishka. Kjo ishte motra bukurie gjemojlit të cilët ka dritë ogoni jashta shëqotës humanitare, ka qani kose, me shok. Ja ka ble tokën dhe Qazim Ramoni ka premtue që do t'i ndërtu shpia. Dhe pse nuk ju ka ndërtu shpia, kjo është nuk është problemi ka dritë ogonit. Para disa qasteve në live stream, në prezencë të 32 vetëve, 33 vetëve, ka qenë flishtoni më i madh i keq shqiptarisë, dritan Jusufi. Dhe flishtoni tjetër i cili po munohet me manjollos emrin, Safet Kosova, po ai nuk është Safet Kosova, ajo Safet Berisha, se ai smundet me mbajt emrin e Kosovës. Dhe këta njerëz janë munuar me mafliqën mue, me mafliqë dignitetin, dhe plus kanë shku qaq larg që kanë thonë që bukuria Xhemoli ka vdekur. Dhe unë po të ju thamë që bukuria nuk ka vdek, ka të rritë ogonis me shok, jo me shoqat, me shok, ja ka blet tokën kësaj në fush Kosovë. Përgjëtësien e ka morën, Qazim Ramoni mi a maru shpijen. Shpija nuk ju ka marue, ta është i pedije. Nuk është obligimi emi, unë e më kujdesen për këtë, se unë kam maspor i familjen të ime do të më kujdes. Ata që unë e kam kërkue, ato më kanë thonë mu blejav të tokën, na ja marujmë shpijen. Dhe shikone se si shpif, Safet Berisha, garanci narkoman dhe me këta njerëz të cilët dalin e bëhen bena për korona edhe dalin mas 3 ditëve i ndrojnë menën, po them se. Gani Palloshi, kjo s'mundet mi bëhen pa di Qazim Ramonit i nderuar për shkak se ai po thot s'ka mundësi. Kur të tipët mundësia kena me marru shpijen. Edhe kjo ka qenë aksion privat i Kadrit Ogonit me shok. Ku kanë marrë pjesë këtë donator shokët e mi? Që kanë konën. Edhe mu së kërkoj kur zopi ati. Ato kanë thonë, ti bleja tokën, ne ja marujmë shpijen. Edhe selam aleikum, Shajb Mustafi doj për shëndetje. Dhe kjo nuk ka kështë përdur, toka është në fushë Kosovë e bleme. Kontrata është bon. E, në të mirë të vesh me Qazim Ramoni. Në falë vetëm pak. E, shka për thotë. Unë jam t'i po këtë të gjona se për shka janë t'i bojë. Të gjona janë t'i bojë, Safet Berisha për shkak se është pjesë e shoqatës Sali Çeku. Dhe po frikohen që Kadri Dogoni ka më kthy me shoqat. Falënder shumë shajp, mirë jam. Unë nuk kthena me shoqat dhe nuk i kthena humanizmin më bën rezil me popull me këto njerëz që natën
natën, gjithë natën pin droga e rakia. Ju e keni pa javën e kalume, ai njeri më ka hina për live streama, më ka lidhna për live streama, kinë se me bleti shka për mje, shka ki me bleti për mje. Për shëndet javdi. Në live streamën që jo bo pak para kohë, ku dëshmitar është gani paloshi, nuk kanë mashtru o gani. Shka me bo, si kanë që njerëzit paret. Shka ki me bo njerëzit, kur njerëzit së qojnë pare. Ska mashtru kur zhon. Tokën e kumë ble. Personalisht, tokën e kam, kontratën e kam. Unë e kësaj motre si kumë një mu me ja ble tokën, i kumë një mu me ushqime, edhe barna, edhe ta është i shka pëtoni ju, unë mi shkryt për mi vetja. Unë se një shkryt për mi veti. Unë du të më kujdes edhe për vetin. Dhe para disa qasteve, shpirt keqi i cili e ka o përbetu në Kur'an, Dritan Jusufi, ka thonën që bukurie Jusufi ka vdek. Bukurie Gjemoli, më falni. Bukurie Gjemoli është gjallë, ndëgjuat zërin e kësaj engjëllushe, e cile i ka pas tre operacionet kancerit, dhe ende gjallë, dhe ndëgjuat edhe vajzën e vogël Medinën, e cila nuk më kishte harruar. Unë për tham ty, o ti Safet Leshi, ngosha për tham, ma mirë pregaditu për padi, se në Zvicër nuk është në Kosovë. Po të kalëzit drejt, ti kimi dëshmu këtë të gjona, sa mirë si pëdishe ti dhonat e bankare, të shoqatës humanitare, ka që një kose, përvesh policisë financiare. E ti që e ki korruptu në i policë atjetë fort, e që ka hinë në bank, Allahet një moftu edhe ati policit. Për shkak se ajo është institucion shtetëror, është në nëmbrojten e qeverisë e Kosovës, e ti dil e kalëzim njerëzve se sa pare i kam lidhë katrit dëgoni, a kam lidhë miliona. Po të kalëzim një gjonë edhe njerë që jam të të kalëzim një qenerë. Po të kishë morë që ato pare një milion, katrit dëgoni nuk isha njët në taksi që gjashorë. Vetëm du të aledzoj një komend të hajzer zaborqës. Edo një gjonë, ti bujarë gosi që pëthu që i kumaru 2 shpia. Unë i kumaru 75 shpia. 2 shpia si kumaru, 2 shpia i kumaru vesh 2 vlaznive. Që një videot, po ju zdini se ju kini inë shëqat me botë dreqillike e me botë shpionazha. Ju jeni shpiona që inqizoni njerëzit dhe qitni familjart edhe fjalt matë sekrete edhe zemrën që jav kanë shlu njerëzit. Për shëndajti ndu nderuar, Hajzer Zaborxhan, unë sa po folja me disa mishë të gjithë thanë që katrit dëgonit ja punu në bashpinës, njerëzit e hafër që ju ndimojt dhe kur njetë se ka këshpërdor një cent. Unë jam dëshmitar me vite e një katrien e di mirë që kam pagu njerëz me pare me mposht katrien edhe shëqatën, po gjdo dit po dolin fakt të treja që ti e koni drejt. Nderuar, Hajzer Zaborxhan, të falinderi shumë për këto fjallë dhe do t'jemi drejt për shkak që thash, kështë një videot, kanë shti, kanë pagu femna, me më shkrujt muhe, fjallët ma banole që mundët, edhe mu më ka plas zemra ku më shajtën, edhe normal shajtë, edhe normal, une jam njeri single belej, si jetë a ime private, si intereson, unë nuk e di, a keni pa ju që 5 vetë mu mirë me jetën ti ime private këta njerës. Dhe une thash, nuk i japë klosharve sikur Safet Berishës e Dritan Jusufit për gjithësi. Klosharve që natën janë me ty, ditën kapin e t'inqizojnë dhe t'postojnë dhe dalin mundon me këtuj poplën këndër katëri dëgonit. Unë këm bëvë vepra, unë këm dërtu shtëpia, unë këm gëzu së t'kamnor, që unë është, po aske thonë ti këm arru 2 shpia, po 2 shpia janë vetëm motra Asibe Livoreka dhe Azizoruqi, po Muarrem Beqiri, po Smail Rama që s'podel, ku a Ferhat Berbatovci? Ferhat Berbatovci, njëndë donatorët më të mdoj shëqatës humanitare, ka që një kase akuzohet që pas ka mashtru. Ferhat Berbatov që jeton në Norvegji dhe paret i ka që privat, Smail Rama si cili mshet që tu si piqk. Mshet nga njerëzit pës mëse dolmi ka zhu që ti ka që mbi 6.000 euro. Ti dhe Muarrem Beqiri, të njëtën që jashta më shpinës teme i kanë kërku ndima donatorit më të mëllë shëqatës. Pa më ka zhu muhe. Në rastin e Muarremit e kuptoj kështë rëgullume, këtë është në regullë, se Muarremi e kam eritu. Po ti Smail Rama mosu mshe edhe mëse shti kryon tonë me ju shkru alkëve, shukuri që i këni shkru e edhe lukt. Po Fadila Loqi, ja ku maru shpijen, dhe personalisht në bi 6.000 euro i ka që Ferhat Berbatovci, për shëndetje Sali. E mërë Sali, që shma ki këtuj shpijen për Dritan Jusufin, e pove që shëpu edhe sot ka dole më ka shojtë, dhe mërë Sali Shahini.
unë nuk tep për kur gjon. Ati vlavi që ju ka djek shpija atje, ti pe ti, ka tritogoni ka thirë në privat, edhe ju ka thonë familjarëve dhe vetin go mirë. Po më thonë familjen Shahini që ju ka djek shpija, në qovë si nuk kanë ven ku me shku dhe të shkojnë të shpija e ka tritogonit me flit. Po, shpijen e Imer Hoxhës, shpijen e Asipës, me remetimin komplet të shpijes së Besart Mehmetit, në Shirok, në Podujev në atë katunin atje, në Vitin, në Gjilan, një shpi që nga kamet, alo, për shkak, se kam probleme me policien. Që jo ka një paloshi, që to janë shpija, ti më stuj dy shpija, më sval për i noti, se ti e njeri drejt, po janë të të manipulue. Edhe atë shpijen që e kinë resh, ti që ke morë iniciativën me Skender Dullovin, edhe na kina morë pjesë. Na që as kina pasë mundësi. E jo me dalë. Që pas mendimit të tyve që pëthojnë që na e kina morë 1 milion euro, na s'pas me maru kur gjonë. Na pas minet vesh në për Tajlonda edhe Dubai. Na pas minet vesh të të knoqën. Që ti mu kush ma pas ka vëzit? Jo, Sali, unë e du shumë shpirtnesh se ti e legendarje. Po, e di une. E pove Tritan Jusufi që të ishë është burri mirë. Asë shkoj 5 dit që e puthi kuronin. Pa ma kanë postu e nonën vorët kryqat. Veti kanë vënu këto kryqat. Të i kanë vënu kryqat vetë se këto s'kanë, këto janë patine pa imon. Hazer Zaborxha thotë shtonë. O e di që s'ki me mu o sali. Me pakon me kesh përdur kur njëtë për krasë të kisha. Prej ditës të parë jam konë me ty se e di që je njeri i pasher me zemër të modhe. Më fali se sëmë pelezoj ketë. Lumë ti për vetën tone maje. Men njerëzit si të mirën me ty i ki punë të mirë, veç vazhdo shokët për kërëja s'ka me të mungue, kur të falenderit shumë. U e di që s'ki me muhe, po jam të të kalëzu, shpijen e dhe e sali, dy shpija janë marue. Këto pojnë ma shumë se dy shpija, o bujar gashi. Shpijen e Izet Belës në Kaçanik, o vlo, që shëko ajo shpijave që e këna maru në Rënevës, të parën, e Nebiponës, shpijen e Nebiponës. Po, qashtu është një sret. Që unë ju të kalëzhej ku janë marru shpijat, po ju s'kini pas lidhë me shëqata, përshat që s'dini, unë ju kalëzhej ku janë marru shpijat, se ju kini ardhën, kini hi, kini një mujtë ditë tërës ju kumë diktue që i bani Talavere. Në ka qenik, ju ka marru shpijat në Biponës, po e di që s'u një duroj shfjallë, po që a u binde, ka të rritogoni s'ka dalë me putë koroni, në o shuk jem. A vë një të goni, a mund është me ma konfirmu që në live me telefon të kumë thirë, edhe kumë thonë familës ju ka kolë shpijan agen në gajra, ku ke, Shahini, kumë thonë qojnë shpiteme. One i kumë thonë vlavitem, që s'kanë ku menejt, në shpiteme në qkojnë konak, unë ju bajs, teri sot ju maro shpija. Edhe Alban Muajeri, është i gjallë edhe është dëshmitar. Do janë, po ljeni more këto, mos i krasoni njerës që ju qesin fajte njerësvi, që i mirën me fajte, si kur Safet Berisha. Falënderë shumë sali ndërumë. Të janë njërës fajtë gji. Që e vlavi emë, o që shtu bevë një të goni. Atë këmë thonën meri që në shpiteme, kër ju ka kohë shpija asaj familës. Edhe ju me dalë me thonë ka dekë bukuria, zoti bre javë qofë në familë, Allah, e u këmë thonë bre. Njërë të smutë bre. Dilëm live, se s'ma qele kamerën Safet Kosova, në 4 vetë prezenti kam. Se nuk ma qele kamerën, qenë ma kamerën, që pëtë theri që tonë. Qele kamerën, qenë ma kamerën, që e pëtë theri ty, Safet Kosova. Qenë ma kamerën, po mësë më thujnë ma kibu blokë, se së është e vërtet. Që e ku jashtë, që e qele kamerën, mësë dilë me rrejtë dhe me shpik. Qere, a që të më falni vetëm pak. Qere, vesh pak. Qere, vesh pak. Që e Safet Kosova. O, një sekundë. A e ko Safet Kosova? Që? Po, që ashtu? Që e ku është Safet Kosova? Qele kamerën. Në Zlatar. Qele kamerën. Qele, që shma blokon? Ape shte? Mas ma ek. Mas ma ek, mas mi. Qele një kamerat ku t'ju thiri une, se une ju thiri me kamera. O, akbe, ma kanë lodhë shpirtin, parzit dhe kanë dalën, kanë bon live stream, kanë thonë ka dik, Bukurie Gjemoli e ka mashtruhe. Bukurie Gjemoli nuk ka mashtruhe. Bukurie Gjemoli në Katrit Ogoni nuk e ka maru, nuk e ka ndimu me shatë, me shëqatë, po e ka ndimu me shokë e me dashamirë. Më ka lypë tokë, ja ku mblitë tokën, në fushë Kosovë. Përgjithsien e ka morë Qazim Ramoni. Një sekundë. Ta ashti, prejtë pak se une, q
qazim. Vetëm pak, ja si është ki. Nuk e kam këtune, vetëm pak. Hajde, ja. Drëdhën Jusufi, qysh del mërë ti i paftyr me dal me thonën kadekën bukuria, mërë i paftyr mërë zotit a mërë gjenazën. Pas kak 5 dit mërë që ke puthën të kuronin, o, Gimalishevës. A e shani mërë qysh del mërë njeri edhe do mu lidhë në drejt për drejt në kamerë. Prom kemi besedu mërë ti, na ke inqizu e unë nuk e di shka doni ju e, apo doni mi ju maru filma. Fikret lutës, gjysën e shpijës, i në Kaçanik, në Podujev, fitores, moni mërë po thamë njeni se jeni të i në gjuna me këto njerës, po ju kalzej. I keni të pru ketë kufit. O, Safet Kosova, Safet Berisha, ti su në mot me Kadritogonin. Unë po të kalzej. Ti me pas këllë që ti ma qilë kamerën. Po, edhe në Golubovcë, falimderit, o, Gmalishev, falimderit shumë. Po, qëfar mori mërë e lejtë të kloshar, këtë narkomona që dolin rrejnë, i shpallin njerës të vdekur. I kanë, thash edhe njerë, për fund, për shkanë këse jam vend punës. Po, po, bravo, Avdi, se s'po du mu mirë me këto. I kanë thonën Ferhat Berbatovcit këna me ta bo pa dijen se ki vidhë bashkë me Kadritogonin. Anton Morinës i kanë thonë të njëjtë, njëri ka qurë pare, ka një bu poble, ki vidhë me Kadritogonin. E që shpivell ka Ferhat i pare të vetë, a mërë të mirë mërë. Allah i bre, eu, Allah bre, këmë thonën, në familje afë qofë, bëshkajni të mboj. E dini bëshkajni të mboj, bre. O narkomonat Zvicrës. O pëci, mës, iku be ti më largomu piktuit, be, iku. Qëre qysh, qëre qysh, qëre qyre, a e një të pajtimit me lidhë Dritan Jusufin që tune? A me lidhë këtë mut, a mës me lidhë, kalzoni, a me lidhë Dritan Jusuf mutin, a mës me lidhën, se po ma prish, videon po ma prish, se tha parzit, sa parzit tha kadek, tha bukurie gjemojli, valla sot badiavë maj se stadin veç interes janë bo gjinja, veç ju je fyt, gjdo interes zoti alqovë në këtë dynjo. Po e lidha, ha? Okej, sa vetini për me lidhën këtë dritonin, se kjo i pa bes. Sa vetini? Po okej, dy, po pret. Që në, okej, ju Antoni po thot mës me lidhë. Pse Antoni a ban me ditën, po kitë ka shajtën porzit. Kitë ka shajtën porzit, kjo është ai profili nas ka qaniki. A e pove më nërmisat porzit dulë, shka? Okej, ju. Jo, kjo është i pabes, nga ka dole edhe pabes edhe për para. Shka me të lidhën ty, ti i pabes i je. Ti i pabes, ti porzit thove ka dek bukuria, ma ke shpërdorin. Qa ashtu është, Anton? U krye. U krye. Për shëndetje, princ, shumë vonë. Atë kujtuhet kër shkojmë i qunë në dima një plaku një fshatë, sa shumë u gzu, kur tha s'po këm kumula, s'po këm me nërejsh banën ti, në qatë moment e nëzore prej ku letet partë dhe adhove dhe arreglo, po. Qëllimi është ati, është e vërtet. Po. Peja vali fandeshëm. Shfar burë i e ti, be, hasti i ti burë. Qëne, ti paske me, ti burë kaksha. Ti, po qëfar burë i e ti rëspi moshkulli e, hec lërgo, mos fleqem na ti, ti rëspi moshkulli e. Ti e... Ti e kurva ma e mollë e Shqiptarijës Dritan Jusufi. A pa të thamë, ti e njeri që i inqizon njerëzit, edhe përbesh në kurant, edhe i në aton, edhe më shonë. I ku largohu piktuit. Ty, Safet Kosova më bynë, jo ti. Ti e burë. Ti, kërtu është burë, ty më të vetën, i ku. I që mos e lidhë, shka me lidhë në zëqirë. Shka me lidhë. Thot, o vla, bunorin ja kim qenë motrës bujarit, donator është nona e zjojt. Po, shka me lidhën, se avlenë zeqiri, falem dhe shumë. Qa shtu është Alban vla. Përshëndetje zia inderuën, përshëndetje familja Sinoni. Ky, po, s'ka 4 dit që e ka puthën kuronin, tha unën mo, nuk mirëna me Kadritogonin, ja bona halal, sot ka hije në live stream, më ka shojt qka një e zez, dhe thot ka dekën bukurie gjemojlit të cilet ndëgjuat parzit. O, popullu jem, këto njës janë të mlonë rahat.
Anton Morina thot, ju që pëthu lidhne, apo doni me smu njerin, a qka keni qef me po njerës të përlau. Jo mërë se sjam të lidhë, qfar burri është ki. Ki s'ka burni, o vla. Një njeri që del në publik, para 7500 vetve, e puth kuronin, bot be, në thmi, në 4 thmi, për mu aj s'ka vler. Këto janë konë në ndikimin e narkos, o vla 100%, e kam puth kuronin, se ty bes të këfa me puth kuronin, mos menoni që Allah i ta qënë direkt ty, po ta qënë e vlatë. Së kur që ja ka qua ti. E ti dilë miru me muhe, e që ato 1 milion euro që mi pas kanë qu dikushi, unë e thashe dhe për para, po, jo be avdis, jam të dosh me lidhë. Nuk jam të dosh me lidhë se du të me shku me vra. Po, së më pedojni Evropën, së më pedojmi. Po. Bravo, Sali. Shka me full. Blok e ka, kurvës, edhe me bo me më thonë dikushi, e kja blokin këti qeni, po të kalëzhej drejt, ka pun me katri dogonin. Ju ketë këni po që kje ka puth, kuronin, e këma videm, ba që ka të li, e këma videm, ba që ka të li, ketë ju, ba që ka të lija, edhe ka qika kam ju quë. Blok e ka avni dogoni. Që to janë njerëzit që ja kum shlu zemrën, edhe i kanë morë biseta që kum folë, që kur me juve që i folë, edhe me ja që dikujna. E kini gzu avni mulen që kum maru ka qika. Kur dhe avnia kam ja maru një knus kam ja bo, kam ja pekën me pëmfrita. Po, ose kam i maru që që kina zanos shqiptart me oris. Po, falndet në gjmita ho zemrën, du shumë vla. Jo, mare qëfarti, a thot jam burë, për qëfar burë e ti, hinë nër dimia që ti mshau mas gryës dhe mës dilë mo, që shpo ki ftyr me hinë live stream, apre. Unë me pasput kuronin, mu bo be para po dhe gjakoj nonën deti kësaj mytëna, së qona mo. Po ti i ndikim të narkos, edhe ti me atë kjetrin, me atë. Sytë ju kam po një mesit kinezve, të dytë si ti shinkon kinez në onën. E ju që dilni, jenë në kësajmi në mëtë le qiptale. Jenë që jeni mëtë le qiptale? Më le shani jo. Dilni i kini bo ka 50 provilla, po s'pyrë shitët e kadria, se ketë ju këmë zonë, ketë javdi kushini. Shokun du të me rujtë, jo me shtim probleme me folë. Munë është privat me më folë, me to, ngoj e ti adnonin se sta du të keqen, ti ma do të mirën e dije. Edhe publikisht po thamë, që ki, me Safet Kosovën të kanë shajtën ty. Profili Naska Qaniki Hanë Roka është Safet Kosova. Edhe si dush, dvinë Gjermani të marë, edhe ju shkojmë në Zvicër. Unë dvinë Gjermani të marë, që ki boba. Po, e more sali, more vlo, kujton që janë. Që familje Shahini, ku ke vlo ajo që ju kalë shpia para një triove, ju ka kalë shpia, pa shra qëtë notë, sa boj, më shumë qitë, e këm kopë, se s'kom pas Facebook, me WhatsApp e këm thërë, vlavin tenë këm thonë, vlo, që s'kan shpi, qojnë shpiteme, në të rinë shpiteme, tërësot ju maro shpia. Se unë kam gjak shqiptari, edhe ato e kanë gjithë diku ushin i familjarë. Në dole Gzim Roka, mëstoj që Katri Dogoni nuk ja ka thonë që të rfjollë, o Gzim! Atë ka thonë Katri Dogoni që e familja në atje përshëndetje i legenda gimema. Lëshar, marë du të mjë orë këtyve njerëzë me dalë me thonë kadekën, ka keshë përdorë, së më ka keshë përdorë. Anton Morina ko me gjithë unë kushe ka atë foqe dhe mas 2 vjetë e kovë për që atë të shome dikush ka me hongër shtupësin. Kanë shajtë vla, ashtë i qarë, nuk jam të doshë me qëtim fesatë. Ka shajtë Dritan Jusufi, edhe Safeti, edhe Bujar Goshi. Këto e kanë një foqe, një profil, hinë 3 vetë. Oshtë janë profilat që i kipoje. Oshtë qaj Han Kaçaniki, Roka, oshtë qësha pa temnin. Berat Kosova, këto janë ketë me profilat që ju kanë shajtë juve shokë të mi. Kanë hije te ju, janë bo shok për mi morën dhonat e mija. Mos dilni na për, unë jam burë, thët. Mare, a ka dikush që diçka me shtue. Ndëgjut që motra bukurie nuk ka dek, elhamdullap i Zotit, po mu nuk ka nevoj kërkushi me nëndon përgjëtësi, asë nuk tham që më kam ashtru bukurie gjemoli. Thashtë edhe njerë, pse su më kam ashtru bukurie gjemoli? Se unë e këtë aksion e ku morën vitin 2018, ashtu si që ku morën ëpër i merë hoxën, po, po, edhe në gjylekarë shpijën, edhe dritarët, që ashtu, Sabit, aleikum selam, përshëndetje e inderuar Sabit, kësha pas qef live të qëti që tune, s'ka lidha avni, në të shoje, ajti më stanin, heq, kësha pas dëshirë me të abon një pytje, se pse nuk ju kom arru shpija, në bukurie gjemolit, kur mu ka vonë premtimi, që ti ka tritëgoni në qofë si ablin tokën, bukuries, dhe komuniteti ashkali,
e ka marr përgjësinë me amaru shtëpia dhe pse s'u ka marru shtëpia motrës bukurie Xhemalit. Unë e kom krye amanetin tem, obligimin tem ndaj kësaj motre të smut me kancer dhe Qazim Ramoni më ka premtu që kam ju marru shtëpia. Pse nuk ju ka marru shtëpia i nderuar Sabit? Se unë kam respekt shumë të madhë për ty, unë me sa ditë kam edhe në shëshni. O, ovni, s'ka lidhë, unë kam qef me fakte, o, vla, fakte, unë t'kallëzova ty fakte, së është problem. E. Nuk është problem. E shon. Shon, dritan Jusufi, shon. Veç ka harru që s'ka një of dit që e ka puth koronin. Mos ki gale se... Unë t'a kumë që një selam, qëra gëmë Facebook? Qëra mirë, nuk është problem. Shaj e ti, nënën e katritogonit e t'avnijes. Shaj e, nuk është problem. Ti, burnije. Që, katritogoni, profil falso. E, këshëne, kjo është Safet Kosova. Shikone, me fotografi të Azizit. Kjo është profil falso. Po. Kjo është profil falso me emën temin. Po. Ba, ja shikone, do me thonë ki, mas je blokova Dritan Jusufin, këto janë bashk. Safet Kosova dhe Dritan Jusufi e kanë këtë profil Kadri Dogoni me fotografi temën e Otazizit. Aga me Lisheva, po ta qënë selomin Dritan Jusufi, le emro mu privat, se unë të dalë qysh të ki qef, edhe ata që ti më rrinë rezat e dyrve t'i shkërdaj. Edhe ledzova qashtu qyshishte. Po, kërkoj fale Kadri, por po momenti nuk jam në shtëpi, unë respektoj amanetin juaj, por nuk kam informacionet plota, por që fare nuk dyshojnë në sinceritetin tuaj. Nuk do të përfalëndejt nderuar Sabit, ti nuk e ke dhonë këtë premtim, Qazim Ramoni e ka dhonë këtë premtim, edhe unë mendoj që kësaj motrës du të më bo diçka edhe mi umaru kjo shtëpi në fushë Kosovë, po edhe juve ju ka hi fesati sikur neve shqiptarve, edhe ju copa po doni më bohe, me mendzi ai keni fitu dy mandate, edhe na shqiptar që shtuin ato hongër që shohën, qelin profila në emën të Kadri Dogonit, shohën, mshohët, nona më live, e qështu, po, respekt për ty i nderuar Sabit. Po, këtë rast duhet me morën edhe me diskutue, sepse si ju ka marru shpia asaj motre. Unë tokën ja ku mble, edhe nuk ku pas ma shumë, shka me bo, tokën nuk është ble në emën të shocatës humanitare ka qenë, se po ble privat në emën të Kadri Dogonit me shokë. Nuk ka problem, avni, po ajnë me dollë, ajnë s'ka, avni, ajnë ka pi drogë, avlashti, më s'jazi për kësurë. Nuk ja, ajnë më konë një mirë, ajnë atë punë, shko një aban gryës vetë, po s'munët, nuk munët, po, nuk mirët me nëmën tonë, po. Dhe kjo është realitetit të ndëruar me që unë janë jam të ju thonë. Ka shumë profile me emnin të Kadri Dogonit, kini kujdes, përshëndetje veton Berisha i ndërum. Ka profile në Kadri Dogonit, që më s'jazni një zonin, së kur muhe. Unë po ju thamë, unë e dalë, ju qoj njëzve profilave me zonë. Që mos janë një zonin e Kadri Dogonit, keni kujdes se nuk ju shon Kadri Dogoni. Profila Kadri Dogoni qil, Safet Berisha, që kishë Safet Kosova, që po ma fli që emni në Kosovës, për të cilin flaka, është Bujar Gashi, nga Begraca, është Dritan Jusufi në Francë, në anësit të Francës. Une nuk do të mirëna ma shumë e ta, për bashkë mës me eskalu situata, po, u kryo vlo, blok e kabe vlovni, e këmbo blok, nuk shon mo, mës ki gajle. Nuk ka me shajt mo, valaj, s'ka me shajt mo. Hiqë më shumë anë me rakë, blo. Veqë ju përshëndes kejtëve, më vjen keqë që pohinë kësi situata, më kom posë qëpë me ju me hinë gjithmonë me knoshë, me muzikë, me bo ajgare. Së po folë me ma shumë. Qështu. Notën e mirë nga Kopenhaga, unë do t'jem më punë të eri ora në gjashtë më nëgjesit, avni vlo qëtësou, avni do goni loshë, ti po më thu qëtësou, edhe unë po të thamë qëtësou, blo. E këmbo blok, e këmbo, po ju e sheni unë se shok. Kaloni bukur. Notën e mirë.